Menaxhimin e komunën e Sarajt mungon. Potencialet si matka, liqeni Treska, parku në Saraj dhe shumë pasuri tjera kanë ngelur të pashfrytzuara. Saraj gjendet në telashe, me infrastruktur dhe rrugë të shkatruar, shkolla pa pajisje, kushte jo adekuate për fëmijë, vetëm si rezultat i menaxhimit jo profesional. Bëhu pjesë i ndryshimit. Më votoni. Tua kthejmë busqeshën fëmijëve tanë, për ta të kryojmë kënde dhe qerve, tu japim mundësi sportistëve, tu gëzohemi fitoreve të tyre, të gërshetojmë turizmin me kulturën dhe traditat tona, të kryojmë hapsira të reja për biznesin, ta vendosim atë në rafsh bashkëpunimi. Uj, kanalizimi, pastërtia, të mos jenë më te, për një jetë të rejë në Sarajevo.